Projekti i shndrimit të portit të Durrësit në turistik her pas herë rishfaqet në rrjetet sociale me anën e videove apo fotove në 3D që publikon kryeministri Rama. Pa transparencë dhe i shoqëruar nga shumë pikpyetje, kanë gjallur reagimin e specialistëve të fushës. Për Adrianet, njëri prej tyre, Kazmir Tahiri, thot ndër të tjera se ky projekt krijon pasiguri për të ardhmen. Tentativën për zgjerimin e portit të Porto Romanos e sheh si të pasuksesshme që në piknisje, pasi të paktën për 200 ditë të vitit do të mbetet jashtë funksionit si pasojë e kushteve të motit. Një projekt i bazuar tërësisht në ndërtime pranë vijës bregdetare. Asnjë nga portet tradicional të Adriatikut nuk e ka bërë një çmenduri të tillë. Ne jemi të parët, nënvizon zoti Tahiri. Dhe që mund të evitentojme, mund të prekim në çdo halk mes kolegësh, miq, njerëzish që në ndani një të profesion, qoftë në linjat detare, qoftë në transportin rrugor, apo në operacionet ndryshme që kanë lidhje me detin, apo logistikën, të gjithë janë një gjendje që mund të konsiderohet të një njeriu që thotë inshallah jam në ëndër. Për arsye se një projekt i tillë jo vetëm do prishte qetësinë e çdo lloj aktiviteti të ngritur me aq mundet djerës për dekada të tëra të shmëndurës, por nga ana tjetër do krijonte një pasiguri për të ardhmen për vijimësinë e saj, për arsye se asgjë nuk mund të shuhet pa u ngritur një vatër tjetër komforte e ushtrimit aktivitetit. Ne kemi një tentativë për zgjerimin e portit Porto Romanos. Aty ndoshta investitori privat po bën të pamundur për të bërë një lloj zgjerimi, por kemi të bëjmë me një port që në fund fundit nga ana meteorologjike do mbetet jashtë funksionit paktën për 200 ditë të vitit për arsyet erave dhe kushteve meteorologjike, sikurse po flitet për një projekt multinacional të shtetet të Ballkanit për një port të madh të thellësisë. Të gjitha këto janë me një perspektivë të paktën 10-15 vjeçare. Pra të ngutesh dhe ti vësh bllokimin portit më të madh të vendit në emër të interesave të disa sekserve të ndërtimit apo shitjeve të banesave, është një dëm të për i madhi ekonomisë të vendit. A i duhet Durrësit për shumë ndërtime? Unë them që Durrësit po të kishte gojë, nuk e di që do të kishte thëmë mas gjithë këtyre mira tonelata beton që është hedhur në qytetin tonë. Aq më tepër në vijën e parë të detit të ngresh kulla me perspektivë të ndërtesave në pranë marine. Unë jam i bindur është i precedent i rallë që nuk e kenë asnjë nga portet e Adriatikut të cilat janë shumë atraktive turistikisht se sa Durrësi. Pra asnjë nga portet tradicionale të Adriatikut nuk ka bërë një shmenduri të tillë. Ne jemi të parë që jemi. Zbatimi i këtij projekti do t'i japë rrugë kompanive që aktualisht operojnë në portin e Durrësit dhe kanë lidhur kontrata të shtrira në kohë për të kërkuar të drejtat e tyre në gjykata. Ne jemi bërë delja e zezë arbitrazheve ndërkombëtare, thekson ish drejtuesi i lartë i administratës së porteve, duke shtuar se kjo tregon pa përgjegjshmërinë e shtetit shqiptar, i cili vënë në plan të parë interesin e momentit. Ne tani jemi bërë delja e zezë arbitrazheve ndërkombëtare dhe nuk dihet se cilat do të jenë klejmet e mëvonshme, por kjo tregon dhe njërë pa përgjegjshmërinë të autoriteteve dhe të shtetit shqiptar që para interesit të momentit nuk llogarisin asgjë. Thjesht duan atë çmendurinë e tyre ta çojnë gjerë në fund. Shtetet e caktuara sot po dublojnë kanalet e transportit detar, shpjegon specialisti Tahiri, dhe jo e kundërta. Shtetet e caktuara sot po dublojnë kanalet e trafikut të detit. Domthon
Egjipti po bën një Suez të dytë. Turqia po merr një Bosfor të dytë, po bën një dalje të dytë në midis detit të zi dhe Bosforit. Izraeli ka plane tepër ambicioze për të bërë një kanal nga Gjiri Persik për në Izrael, për dalë mes dhe. Ka disa e disa projekte të të ardhmes, qoftë ne kemi dhe Serbinë e cilë do të dalë, kërkon të dalë me një projekte te për ambicios në portin e Selanikut. Pra, në momentin kur shtetet caktuara shpikin mënyrat të sforcuara për të krijuar korridore, dhe ne të mbyllim një korridor, kjo është jashtë logike. Për çdo specialist, sa do i dobët jetë, nuk mund t'ja lejoj vetes të firmos mbi shpëndurira tila. Një projekt që penalizon Durrësin dhe banorët e ti dhe një tentativë hapur për pastrimin e parave, një shkelje madhe që historia nesër do të gjykoj, deklaron Zoti Tajiri, i cili në të ardhmen nuk është të realizuar këtë të shmenduri, si që e cilëson e i. Nuk ka asë një loj situash dyshimi më tani, kjo është një grope madhe e larjes parave, plitet që sasirat më da të paras të gjithë këtyre luftrave dhe të pasigurisë rajoneve të veriut të Afrikës, të lindjes mesme, janë grumbulluar sot në bankat e Abu Dhabit. Kjo është thjesht një tentativë e larjes parave. Përballë kësaj, përballë interesave të tilla, thjesht i vetmi që penalizohet është Durrësi dhe qytetarët dursak. Kjo është një shkelje madhe, se me firmën e kujt do bëhet, por kjo është një shkelje realisht e madhe, cilën historia dhe dursakët nesër do të gjykojnë. E shikoni në të ardhmen të realizuar këtë projekt? Jo. Unë them se kjo është shmenduri një ditë do vi me këmë në tokë dhe njerëzit do e kuptojnë se çfarë po i bëjnë në këtë qytet. Një projekt që për fat të keq po përballet me indiferencën e qytetarëve që zgjedhin të largohen përgjithmonë nga vendi dhe jo të kundërshtojnë. Pasi për ish drejtuesin e lartë Tahiri, asnjë lloj qeverie me këtë lloj çmendurirash nuk do mbijetonte qoftë edhe 3 muaj. Një zgjedhje gabuar që shndrohet në një kosto për gjenerata të ardhshme. Qytetarët shqiptarë po ikin për shkak të indiferencës së tyre. Nuk po ikin për shkak të qeverisë, sepse asnjë lloj qeverie me këtë lloj çmendurira nuk do mbijetonte qoftë edhe 3 muaj. Por indiferenca po i shtyn qytetarët shqiptar të largohen nga ky vend. Është zgjidhje e durë? Është zgjidhje e gabuar, të cilën e paguajnë gjeneratat e ardhshme.